Pois tremo linha, chegam três ruas, está ljubista. Ele heroísmo, rapsódio populou, cathur kong. Vês ljubista em Kosovo, com três citóis. Deixou na tua voz, turam prima, já acabou, sim, já ljubista, resta gova, srep në të nëve, dërgo të poshën, di i sotëm se sot marohë. Por kanë shku nga të, në dorë në tapë në dhe shku nga të tapë në të shkuri për në nëve, në që lukë në të shkuri. E unë e mojë menë jëmë thonë 7 vjetë, në të unë kërë ka shku në gjepë e gjithi shtë avohën. Ura jura e mas janurit, koma së koma në e burët, pa të koma. A të te e se shkëndi, a he ka shku në 7-8, në të temës. Përshëndetje të nderuam, sot me 1 tetor gjendemi në Zhegër dhe sot e kemi taku këtu edhe Ali Seferi, por ndryshe edhe Nipi i Idris Seferit dhe i njëti ka shprej gatishmërinë në vullnetin e tij për të na treguar rreth një ngjarje historike e cila ka ndodhur vite më herët. Ti thua se jeni Nipi Idris Seferit. Po, jemi i Sufit. I Sufit, po jeni i Seferve. Mirë shumë. Ti e dish mirë historinë sadopak gjyshit tan. Ky ka qenë edhe komandant i ushtrisë në atë kohë për anën e Karadokut. Po. A kemë dëgju për që ka pas bashk luftetar për i fshatit Ljubisht, për shemëll Zëjn Ljubishta e do tjerë. Kemë dëgju në, shka të për të? Edhe një hoqë i shko një Ljubishtës. A ke një basismet për betejën e Kaçanikut me Idris Seferi? Po. Shka ke një ti për këta organizimi i Idris Seferi? Idris Seferi? A po në herë Idris Seferi në Ljubisht, o, ta ku me Ljubishtana? Po. Shka den për këtë? Po. A rë kënë fakt këtë në kundë dhe kusht për vini? Në cilën kullë? Kullë në kullë? Më tej për në qëme. Kullë në qëse se? Po. Në ljufë e Kaçanikut, koha pa afruhej. Sepse sotoni e kështë e ngazhu, shefqet të rgut poshtë. Edhe një djali ri, 18-veçari Ljubishtës. Kërë në funi, kërë u blokuar grype Kaçanikit, 18-veçari i Ljubishtës, a i shmet. A dhe i dhe sërë, në gjithja të të rami. Se me thonë që t'ja dorës për diktojnë. Ja kanë gjithë të thonë që mësë pasonë që a gjallë i Ljubishtës, po ka pas me rarë në Lepenc. Lepenc. E rrasti për tjetër e ka pështu atonë libere komunatë. I Ljubishtës është ajo. Këta pjesë po, mi gjë në zefë, këta pjesë gjeneratës të në regullisht sara folë, kanë folë për mi gjënë zinë, kanë folë për ta luftatë, për regullisht të bisedu, po. Është për cilë gjeneratë presë pas brezi. Kjo është një histori që është vetëm e shkrume, po dhe histori gojore, rrute në pas gajlonave, sa djetë kjo. A kënë dëgju që Idris Seferi ka qëndru në Ljubisht, o konë Ljubisht, në konak atë? Po, beqishja. Dy bijat, grek leve në kanë morë, kur janë shku në Ljubisht. Leshtë e taka, leshtë. Se këtu e këna pas mledhen me të Seferin me qësi bura këta ka pas Ljubishtin, ka i tjetë i Sefer, po gru në ki pi haqve. Gru e ka thonë që shka këta e kom vladni. Edhe ju një lodi ka më ngrë këta vladni edhe që aty kanë bujtër. Edhe mledhja, për me formu e këtu këne Kaçanikët vështar, Ljubisht
Smir, edhe në Komoglau. E pjo aty të natë, gjithë të vjetë. Në edhe takimi i parë për më pregadit, për me shku në luftën e Kaçanikit, mas parë ko kanë takuën Ljubisht aty. Pa. Edhe në morë vesh. Ljubisht, bëllën dhe shmetirë të shë. Ato në ka pas marru një zajmen, të shë. Në të gjithë të të shkijës e zë marru ma që, kurman. Edhe, arke në kur, ma ishë në mlejë, sa, në pa të shaurë me shku në Kaçanik, se dhe të posha i faroj ketë Kaçanik. Njoni pas ka thona Zajdrez, ju pas ka thona i vërë që ati t'i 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 se feri pa shokë, së ka po ku zhjo, po ta që kam jetem një atina. Sigurës, a i komandon të kresë. Po, ju pas ka thona ti të shamirë, së kur në me thonë ty, më rëgjallëve. I ekme në luftës, në neve s'na qëtë. Me krale, me mresës, kena mjetë. A Zajdrez të pututësh, shka? Të dva labila, pi 18 e tërin 7-8, nuk delë front, pa vrasë e lo. A ju kishin pas përgjish Ljubishtant thirës tine? Po, Ljubishtant edhe një katon qeter, kur gjilekare, po edhe një katon ka të bishtë, po bëgun, e ka bashkë smira, si do mos. Edhe të mërëte kishin pasallën 3-4 të dhejë. Me i drisë e fejrën? Me i drisë e fejrën këta. E këtu ka kërkuan ushtarë. Edhe mas ju në këty, më ledhe ka bashit Moskov para e pëzheranit. Para pëzheranit. Për para unë ka bashit të nëmë pëzheranit. Pëzheranit të kam diku të ishit, unë një pibeqëll në jam. E që i mere, e ku për ta. Am di në mojnë menë në kërë dekë, u dekë vunaj. Për këtu e këna pas më ledhen me të se fejnë me... E ka shkuen kë... E haro vajnë, Zejna. Zejnë Ljubisha, në kam ledhë u shtaut në Ljubisht 5 maj. Edhe në kam shkru bon në tau, edhe në kam shkuen me Zejnë në Kaçanik. Në Kaçanik në Ljubisht. Në se do vinë, ka dao, i Ljubisht, ka dao në Hamilti Babgjyshi Dursejrit, edhe në ka thonë ku jetë u shku është e tau. I dhërë që të këtë, në? Zëjna i para thonë, në Ljubisht në Kaçanik në Dashmeja. Ahmet, po ba të të rojë vështë po, dyqë që në ushtar i kam. Ahmet, ja? Ahmet. Edhe i kam bashkullu, i kam vëtullu oficirat. I dhërë në komandor, Zëjna në Zardan, Ahmet në oficir, Shabam Bejqen Zavarës, edhe kanë shku në Kaçanik. Kur kanë shku në atë, në dërmaltatë, në dërshkida i kantatë, dhe i seferi të manarë, dhe në si lukën në Kaçanik. E kënëshin pletë. Fekë këtu e këna pas më ledhen me të seferi me stëmpiren e shukon. Po, po, jenë kontë. Sve se bëp, po, hamde. Organizoj se u shtatë për përgjërëva një këmë, për organizoj bukë me në qurë se gjukë një milë ma shumë, që në me luftu popër duhet edhe me duru, që ta këmë një. Mi që zënë, do më zënë Selmani, zënë Ljubishta, i thret të ahë në ti dhe Ljubishtasit, me një të bëmë këtu me një takim Ljubisht, e thotë, koha është afru, lufta ka me shpërthyën, Kaçanik po do të me shku me luftu, se pritet ofenzive ma dhe ka me do një ofenzive e atashme. Mi po koha nuk na pritë, sa ma shpejt na do të mu pregatit. Mrena dy nete, tri nete, nanat, motrat, grat, dikush qerapa, dikosh tijet, ka këmishat, dikosh shokat, dikosh shala, shërvete, ju kanë pregatitën edhe atë ditë, kërë doshë më nisën, jënë kanë të pregatit 100%, edhe jënë nisën, kanë shku në Kaçanik, prej 30 familjeve, 25, thojnë, bashkëftarë, kryve me zëjënën, edhe një tisa e le, mi gjazin, thotë rënë jo,
këto të malë, sepse na kur shkojmë atje në luftë, kasani, është e mundur që këta sëmpt me shvizurastu me me bon në të keqe lëbisht apo torqet. Edhe një pi, disa kanë një të malë me mbërëshatin, këta kanë shkojmë kasanik, edhe që kanë luftu për trimnijën që kanë treguën të këta lëbishta. Edhe heroizmin, rapsodi popullohet, ka thurë kangë, ju vesh lëbishte në Kosovë, për në trojë qëtare. Deshvojnë ato vazhet, tu rëndrimat nga kabashin, nga lëbishta, dhe stagova, thret në të modhe, dërgut pashën, dim sultan, se sot marova. Kja është fjale për trimrin heroizmin e lëbishtazve në bykën e Kaçanik. A di të tho lëbishtan ka marrë pjesat e në fjit? Po 26 të mo, që shtojnë plesht tim për tim, ka një për shpij. Ka një për shpij? Po, po. Qëto shpij e ka pas minimum një moshkë juft Kaçanik. A vro në i përshatojnë atë luft? A pregu në i përshatojnë? Po, o vro, si mas bisedave që në bëmë në këta plesht, një kërë të heken ka jasharën, jasharën, thujnë o vratë. A të jo, bashkë një kërë, sepse lufta kërë përfundu, o bo një përleshe në të fratin të rëna glavë. Ta në thujnë o bo një përleshe tjetër të orë dhe në petë, në bo një përleshe me torqit edhe këtu në bingë. A që të ka të rëna glavë, thujnë se o vratë jasharën. Pasojat e kësaj lufte, a janë paracit më avon të rëgut posha, ka fillu në aksion për rëstimin e këtëre njëzve të? Me një herë, pas përfundimit të kësaj lufte, të rëgut posha dhe pushteti Istanbulit ka filluën granatimin e fshatrave, gjikin e fshatrave, shkatrimin e ekonomisë. Në fjamur mare koka kanë betu